Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Mami përplasi vëllain, ish-banorja e Bigut tregon incidentin në familje. Ish-banorja e Bigut Dea Mishel ka ndarë me ndjekësit një moment të pazakontë dhe aspak të këndshëm që ka ndodhur në familjen e saj. Përmes një Instastory, Dea zbuloi se mamaja e saj është përplasur me makinën e vëllait të saj, duke krijuar një situatë tensioni dhe paniku mes familjarëve. Sot mami përplasi vëllain, domethënë makinë me makinë. Unë nuk postoj për familjen, por disa gjëra ia vlejnë të mbahen mend, shkroi ajo krahas fotos së publikuar brenda automjetit. Edhe pse Dea e ka treguar me humor, situata duket se ka qenë mjaft e sikletshme për familjen, pasi një përplasje mes dy makinave të drejtuara nga familjarë të afërt nuk ndodh çdo ditë. Dea Mishel vazhdon të mbetet një nga ish-banoret më të komentuara të Bigut, ndërsa çdo postim nga jeta e saj private arrin të tërheqë vëmendjen e ndjekësve dhe mediave rozë.